Horoskopi për datën 7 mbëdhjet në nëtorë, para për se cilën shenjë. Dashi, sot ju e do t'i mbushin me mendime pozitive dhe ide fantastike për t'a bërë jetën më të bukur. Për ata që janë në një lidhje, do të jetë një ditë jarë e favorshme. Do kaloni plot qaset të ngrota me atë që keni në kra, do bashkëpunoni për shdoj gjë dhe do gjeni mirë kuptim për gjithë shka. Ju beqarët do keni një takim të papritur për vendimtarë. Në pun ka mundësi të kërkoni shefave një specializim më shumë në mënyrë që e të jeni edhe më të aftë. Për shtetja tyre do të jetë e pa kushtëzuar. Bugjeti do jetë i shkëllqyër kështu që do ndjeni të qetë kur të shpenzoni. Demi Sot do influencoheni pozitivisht nga ju dhe do bëni atë të qfar do ndjeni. Nëse jeni në një lidhje do keni ide brillante si të bëni qdo moment sa më të bukurë. Edhe partneri do juftoj në restorante, koncerta apo mjedise që ju i adhuroni. Nësi jeni beqar një mik do t'ju bëj një ftes. Duke pranuar ato nuk do përbaloni do të undimin për të hedhur edhe ndo një hap më te. Në pun do kërkoni t'a përmirsoni projektin që keni njësur dhe kolegët do t'ju mbështesin. Bugjeti nuk do të jeti keq, por a i mund të përmirsohet e mase nëse shfridzoni mundësit dhe pranoni propozimet për pun. Binyakët Mundohni të organizoheni më mirë gjatë kësaj dite dhe të jeni të sigurt për të hidhë hapa. Ju që jeni në një lidhje nuk do keni ditën më të mirë të mundshme. Pasioni do zbehet dhe gjithka do filloj të duke të mërzitshme. Nuk do ndjeni më emocionet e dikurshme. Venusi do jetë planeti dominues të kjo beqarët dhe do t'ju bëj më joshës dhe flirtues. Nuk do humbis një as një mundësi që do t'ju jepet, por rezultate do t'i shini më vonë në punë do keni një vizion më të qartë të situatës dhe do e rimer një veten. Edhe sektori i financave mund të filloj të normalizohet nga pas ditja. Ga forja Sot do jeni të pa qëndrueshëm dhe gati për të ndërmarë gjdo loj sfide. Nuk do qëndroni as njëherë në një vënd. Ju të dashuruari do jeni shumë impulsiv dhe pa dashje mund të alëndoni atë që keni në kra. Keni të pak të në kurajën të kërkoni falje. Ju beqarët do ndjerë gati për të bërë ndryshime në jetën të uaj dhe do t'i pranoni disa ftesa që do t'ju bëhen. Në pun do zotëroni një energji të pa imaginuashme dhe mund të arrini ndryshime radikale që do t'i lënë të gjithë me goj hapur. Finansat do imba një gogjatë të mira edhe pse do arrini të kryeni shpenzimet e menduara. Luani Për shkak të ndikimit të keq të hënës sot ka rrezik të influenconi shumë nga të tjerët. Mësoni ndonjëherë të thoni edhe jo. Nëse jeni në një lidhje ka rrezik që sot të fillojnë debatet e forta për disa çështje shumë delikate. Tregoni më diplomat dhe matini fjalët nëse nuk doni probleme serioze. Ju jo beqarët më mirë t'i merrni gjërat shtruar dhe të mos kërkoni me ngulm një person për ta pasur pranë. Në punë do jeni shumë të zotët dhe do i zgjidhni edhe disa çështje të vështira të ditëve më parë. Edhe mesht do i ndihmoni pa u menduar dy herë. Buxheti ka për të qenë aq i mirë sa do mund të shijoni kënaqësi të reja. Virgjëresha Jo që dhe vërtet duhet të thënë gjatë kësaj dite sepse mund të lindin probleme kë gjatë serioze. Nëse keni një lidhje nuk pritën suhi të fuqishme nëse dini të tregojni të kujdes dhe të matur. Shmangni edhe prekjen e temave delikate. Nëse jeni beqarë duhet i gjukon gjërat mirë pare se të hidhë një hapa. Mundësit dhe jenë tisa, por jo të gjitha do të jenë të shkelqyera. Në punë duhet të jeni shumë të duruar dhe më larkë pama, sepse për ndryshe do t'ju dalin probleme më serioze për buxhet më të mirë duhet të shpenzoni me sa më shumë kursim që të mundeni. Peshorja. Disa pengesa në rrugën e realizimit të projekteve do t'ju dalin gjatë kësaj dite. Vërtet do ndjeni të pasigurt, por mirë është të ruani sa më shumë besimin. Nëse jeni në një lidhje do i qëndroni besnik atij që keni në krah dhe për asnjë arsye nuk do e braktisni. Jo beqarët ka mundësi të përqendrojë një kaj shumë të këpuna, sa që asë nuk do të shkojnë në përmëndje dashuria. Në punë përgatitu një për vështërsi. Asë gjurë nuk ka për të qënë e letë sot, me gjitha të asë nuk duhet a lëshoni një veten. Finansat mund të përgjithsojnë vetëm po kryet shpenzimet të pamatura. Akrepi Ditë e mbushur me gjallëri, alegri dhe ngjyra do të jetë kjo e sotmja. Do keni dëshirë të lëvizni, të njihni vende të reja dhe të eksperimentoni. Ju të dashuruarve, sado që t'ju joshin dhe t'ju bëjnë propozime interesante, nuk do t'u ndoheni as pak dhe as nuk do t'ju shkojnë ndërmend të tradhtoni partnerin. Ju beqarve do t'ju ndodhë një takimi papritur që mbase nuk mund të qoj në lidhja fat por emocionet do të jenë të fuqishme. Në pun do mendoni të jep një dhe të filoni diçka tuajen. Në planin financiar do jeni të vendosur të përmirsoni situatën dhe nuk do i vini vetës as një limit. Shigjetari Sot do ndryshoni shpesh mendim dhe nuk do e mba një mërzitjen. Pavarësirë se qfar do thoni në një moment do të regojeni më të hapër për diskutime. Nëse në në një lidhje do vijeni për disa zjedhesh dhe duhet të merë një vendimet të rëndësishme. Nëse jeni bëjqarë, do që ndroni gjithë kohës para pasqyres dhe do mendoni se jeni shumë të bukur duke ju rritur mundja do e keni të vështirë të pranoni ftesat e gjdo kujtë. Në pun do arrini më shumë nëse bashkëpunoni me kolegët tuaj. Finansat do jenë normale. Mundoni të jeni të logikshë me shpenzimet dhe situata do të mbetet e mirë. Britë Sot mërkuri do t'ju bëjë shumë impulsiv dhe do t'bëni atë që do t'ju vi në mundje në moment. Tendenca për të komanduar do të bëjë të padurueshme për të tjerët. Nëse jeni në një lidhje nuk do të ketë moment pa debate. Nuk do merrni një vesh as pak me atë që keni në krah dhe do e kritikoni edhe kur nuk do të keni arsye. Lidhja juaj nuk do të jetë në ditën më me fat. Ju beqarët në të kundër do favorizoheni. Mund të afroheni më shumë me disa persona serioz. Në pun do keni ide fantastike dhe do merë një rolin e komandantit. Shpenzime do i kreni pa maturit dhe në mbrëmje mund të vinë pasojat e para. Ujori Sot ka rëzik të keni disa vështërsi dhe probleme si do mos në mardhënjën me të tjere dhe me seksin e kunder. Nëse keni një lidhje, ka rëzik të ju mungoj durimi dhe mund të thoni gjëra të pa menduar a mirë. Ka rëzik që pas dite të fillojnë problemet. Ju beqare do e lini vetën të lirë dhe papritur dëshini se dikush do t'ju afrohet gëgja. Jepini ati mundësin për të njohur. Në pun do keni disa vështërsi të vogla, për fali deve originale dhe fali këmgulljes do kaloni gjithka. Për financat do keni një dhunti që do t'ju adhurojnë të gjithë. Do dini kur t'i vini fre vetes. Peshqit Venusi dhe Neptoni do sjellin turbullira në jetën tuaj sot. Nuk do i shihni gjërat me qetësi dhe në disa momente atmosfera do t'ju duket mbytyse. Nëse jeni në një lidhje, mundohuni të mos acaroni partnerin për gjithçka, sepse po uin ato sa ai mund të dalë nga vetja. As tema delikate mos i prekni. Ju beqarë dhe keni të vështirë të pranoni propozimet që do t'ju bohen dhe do t'ja mbathni. Nëse në pun keni për të nënshkruar kontrata apo keni për të përmbyllur projekte, të regoni shumë të kujdeshëm. Ka mundësi që t'ju dalin edhe të papritura. Shpenzimet kreni gjatë gjithë kosë me kujdes dhe nuk do të gjendeni në vështirësi.